Jo, nuk duhet të kuptohet në këtë mënyrë. Unë sa pata mundësi ta dëgjoj dhe ta shikoj intervistën e ambasadorit francez në Serbi, në një media të lokale atje, përkundër insistimit të gazetarës të marrë një deklarim të qartë nga ambasadori se a do të votojë për shembull Franca kundër apo për, ambasadori u përgjit që është tekstualisht nuk duhet të bëhet një pyetje e tillë, sepse procesi i aplikimit tani ka filluar dhe në fakt procesi i antarësimit i ka disa faza dhe merr disa kohë. Natyrisht deklarimi që ju i referoni, që ai tok fjalshi që aplikimet e njëanshme, iniciativat e njëanshme, ishte një lloj gjuhe diplomatike e përgjithshme, duke u thirrur në komunikimin dhe në, si themi ti, në japjen rëndësi të dialogut. Megjithatë, në asnjë mënyrë kjo nuk duhet të konsiderohet që Franca është kundër antarësimit të Kosovës në Këshillin e Evropës. Pra, profesor, nuk ka ndonjë telashe në këtë aspekt se u interpretua kësisojt në shumicën e reagimeve në media pak moment më parë, sa i pashë para se të nisim infomagazinën, që Franca apo del tjetë kunder aplikimit Kosovës për të bërë pjesë e Këshillit të Evropës. Pra, kjo nuk qëndronë. Po, ne kemi vetëm sot këtë deklaratë në media që është jo e drejtë për drejtë dhe jo eksplicite nga një ambasador francez, i cili është edhe nxjerrur pak nga konteksti nga media lokale serbe. Megjithatë, detyra kryesore, pesha kryesore për të koordinuar dhe komunikuar ngushtë me secilin anëtar të Këshillit të Evropës, nga i cili shtet Kosova pret votën pozitive, i takon institucioneve të Kosovës, pra diplomacia multilaterale, proceset e antarësimit në organizata ndërkombëtare. Dhe momenti aplikimit nuk është fundi i punës, pra duhet gjatë tërë kësaj kohë qeveria e Kosovës, institucionet përkatëse të jenë në komunikim të ngushtë me gjitha vendet nga të cilat pret një votë, sepse gjithmonë befasit mund të... Po, profesor, kjo është çështja që donim edhe të sqaronim, se sigurisht është e rëndësishme se cila vote se cilit shtet në lidhje me aplikimin e Kosovës për të bërë pjesë e Këshillit të Evropës. Me që tash është vetëm fillimi i këtyre procedurave. Profesor, si po e shihni juve mundësinë që një gjë e tillë të ndodhë shumë shpejt, dikush ditën e djeshme në bazë deklarimeve, thanë që mund të zgjatet deri në një vit, në dy apo 3 vite. Si e vlerësoni juve në përgjithësi gatishmërinë e shteteve që janë pjesë e Këshillit të Evropës për të dhënë një votë pro antarësimit të Kosovës në këtë këshill? Po, si pikë startuese, vendet që e ka njohur Kosovën, është e pritshme që do të votonin për. Mirë, po asnjëherë nuk ka siguri të plot. Mua më kujtohet, kur kam qenë në pozitën e zëvendës ministre të jashtëm, e kam mullhequr këtë procesin e dialogut me Këshillin e Evropës, pra sot i shikova disa shënime, janë 6 vjet më parë, pra në vitin 2016, kur kemi filluar ato për të eliminuar barrierat e para, dhe në komunikim të ngushtë, gjërat mund të avancohen. Megjithatë, nuk guxohet që të themi të startohet një proces dhe pastaj të lihet ashtu pa u marrur më të gjatë tërë kohës, sepse ky proces është vendosja e aplikacionit, mirëmbajtja e procesit gjatë aplikacionit për antarësim në Këshillin e Evropës, kultivimi relacioneve me gjithë anëtarët që janë prezent, antarët pra aktual të Këshillit të Evropës, dhe një parim i përgjithshëm është që gjërat kryhen vetëm atëherë kur kryhen në diplomaci. Nuk do duhet që diplomacia e Kosovës ta merë si të mirëqen antarësimin, ndërsa saj takon kohës, afatit kohor, është vështirë të thuhet, sepse janë shumë gjëra në ndërkohë, të gjitha ato afate që i përmendet mund të ndodhin, por unë nuk do doja që të flas për afate. Qëllimi është që të ndodhë antarësimin e fundit.
E kuptoj, profesor. Kosova do t'i duhet po ashtu goxha shumë punë, në veçantim me shtetin e Francës, edhe sa i përket liberalizimit vizave për kosovaret. Për vizita atje, vitin e djeshme ishte ministri punëve të brendshme Xhelal Sfesla, i cili ka pasur edhe një takim me homologun e tij francez. Sa ka gjasa, profesor, që të vizin gjërat në këtë drejtim? Po, këto takime janë të mira, janë të rëndësishme, nuk kam informacione për detajet se çka është folur aty, e rëndësishme është që ata të cilët merren me punë të qeverisë ti dinë dhe ti kuptojnë dhe ti jenë koshient për nevojat e adresimit të çështjeve të cilat mund të paraqiten si barrierë apo janë paraqitur si barrierë në procesin e liberalizimit të vizave. Një gjë duhet ta kemi të qartë, dhe kjo ndërlidhet prapë me të mënduarit si në rastin e Këshillit e Evropës, nuk është vetëm Franca që ka qenë hezitante për çështjen e vizave, janë edhe vendet e tjera, prandaj shpeshherë alokimi i vëmendjes dhe i si themi frustrimit bëhet me një shtet, po ka edhe shtetet e tjera. Personalisht zoti Macron e ka thënë që unë nuk jam i vetmi, po, që jam po profesor që kam pesha, po le të themi pesha i bie më shumë tek shteti i Francës si një ndër shtetet më lidere në Bashkimin Evropian dhe ndikimin që mund të ketë potencialisht edhe tek shtetet tjera. Për këtë. Po është e vërtet. Megjithatë, votat janë individuale të qeverive të shteteve. Bile-bile, sa i takon aspektit të liberalizimit të vizave, nga njëherë ndodhë që edhe brenda për brenda qeverive kanë përplasje ministri të ndryshme. Për shembull, një ministri jashtë në mund të jetë pro, po ministria e brendshme që është udhëhecës e procesit për çështjen e liberalizimit të vizave të jetë kundër. Dhe këto nuanca, këto diferenca duhet t'i kuptoj mirë diplomacia e Kosovës në mënyrë që të alokoj vëmendjen dhe komunikimin e duhur me institucionen përkatës në mënyrë që të arrihet në destinacion, pra të kemi pozitivitet në vendimarje. E qartë. Profesor, shumë faleminderit për këtë inkuadrim drejt për drejt këtu në Infomagazin dhe sqarimin që dhatë në lidhje me një qëndrim të mundshëm të shtetit Francës sa i përket kundërshtive që u raportuan kudo në përmedje në lidhje me aplikimin e Kosovës për antarësim Këshillin e Evropës. Faleminderit, gjithmonë kënaqësi. Të faleminderit shumë, por në